Vetëm ata udhëtarë që dalin negativ në testin për COVID-19 ose që kanë dëshmi se kanë kryer një test gjatë 48 orëve të fundit mund të hipin në aeroplan. Rezultati i testit bëhet i ditur brenda 15 minutave. Nëse testi jep simbolin S, nënkupton se ka funksionuar dhe nëse pastaj shfaqet shkronja T, testi është pozitiv. Rezultati mund të lexohet për 15 deri 30 minuta para se ngjyra të zbehet. E gjithë kjo po bëhet për të ofruar siguri gjatë udhëtimit, thonë zyrtarët e kompanisë së fuqishme ajrore. Für die jetzt geplanten tested flights, so në këtë mënyrë të gjithë udhëtarët që futen në aeroplan kanë dëshmi se nuk janë të infektuar. Një test negativ u kërkohet edhe ekipit të fluturimit dhe pilotëve. So haben wir auch die gesamte Crew, das heißt Cockpit und Kabine vor dem Flug negativ getestet. Udhëtarët shprehen të kënaqur me procedurat e reja. Mendoj se është një gjë e mirë që ka më shumë testime sepse jemi më të sigurt gjatë fluturimit. Das Angebot ist okay. Lufthansa. Më njoftuan se duhet të vi më herët në aeroport për të kryer testin. Nëse e di se unë dhe të tjerët nuk jemi të infektuar, ndihem mirë në aeroplan. Edhe nëse nuk janë të infektuar, udhëtarët janë të detyruar të mbajnë maska dhe të respektojnë rregullat e tjera të sigurisë. Kompania Lufthansa realizon dy herë në ditë fluturime nga Münihu në Hamburg. Pasi të analizohet efektshmëria, testimet e shpejta mund të shndërrohen në rutinë të re për para fluturimeve. Pandemia shkaktoi krizë të rëndë në industrinë e aviacionit, te kalimi së cilës nuk pritet të ndodhë para vitit 2025. Testi i shpejtë është më pak i besueshëm kur krahasohet me testet që kryen në laborator. Aeroporti Münihu tashmë ka një qendër të shpejtë testimi në shërbim të të gjithë udhëtarëve kundrejt një pagese. Udhëtarët e kompanisë Lufthansa do të kryejnë testin falas.